që me kushtetullën e Kosovës. Por, në aspektin politik, unë përbes jam kurështar me dëgju se qysh asociacioni e rrit funksionalitetin e Kosovës. Unë jam kurështar me dëgju qysh e rrit asociacioni funksionalitetin e Kosovës. Kërkush nuk e thotë se rrit. E atëherë... Vese jep autonomi që e kërkojnë serbët. A rrezikon funksionalitetin e shtetit Kosovës? Po, amerikanët dhe evropianët thonë ta bëni në formën që nuk e rrezikon, që nuk është Bosnia e dytë. Në formën që nuk e rrezikon, se bëjmë vetë. Qysh është asociacioni i komunave me ligjet le të bëhet? A e kupton? Është po, edhe vendimi i gjykatës kushtetuese e thotë që duhet bëhet. Po vendimi i gjykatës kushtetuese ka thënë në pjesën operative, në pjesën operative ka thënë që ju ka referuar marrëveshjes së 2013-s. Nuk ka marrëveshjen e 2013-s nuk e ka pas objekt shqyrtimi gjykata kushtetuese. Unë jam i bindur, po ta them kështu me plot përgjegjësi, që po ta trajtonte gjykata kushtetuese marrëveshjen e 2013-s, jo vetëm të kjo të pika e asociacionit, por edhe elemente të tjera, do ta nxjerrte antikushtetuese. Por në atë kohë, gjykata kushtetuese e refuzoi që ta pranoi për ta shqyrtuar, sepse e konsideronte që gjykata kushtetuese në rendin ton kushtetues nuk trajton marrëveshjen ndërkombëtare në përmbajtje. Okay. Ato që ratifikon nga Kuvendi i Kosovës. Dhe sot asoj dite, asnjë marrëveshje ndërkombëtare që ratifikohet në Kuvendin e Kosovës, në kuptimin e përmbajtjes, materies që rregullon, nuk trajtohet nga gjykata kushtetuese. Trajtohet vetëm aspekti procedural që është miratuar kuvend. A e nkon 80 vota apo jo, a ka kaluar procedurat? Dhe i rrezon në sesion ka në sesion. Por në kuptimin e përmbajtjes, nuk e trajton, i nuk i pranon për të trajtu, ama unë jam i bindur që ajo do të ndelte antikushtetuese. Ka zëra në përsudit televizive edhe opozita që thonë që kur ti do të pranoj asociacionin në fund, mund t'ja ndroj emrin, por do t'a pranoj. Ose nëse nuk e pranon, a e bdërheqe, a bje qeveria? Ne jemi të gatshëm për dialog, jemi të përkushtum në dialog, jemi konstruktiv, për marrëveshjen finale me njërin reciproke, jemi të interesuar të normalizojmë raportet me Serbinë, po të normalizojmë mirë filltasi. Mbi parimet të universale të respektimit të sovranitetit dhe integritetit territorial, të fëqinjësisë së mirë, të njohjes së njëra tjetrës. Domethënë, ky është normalizim, sepse unë jam i bindur që pa njohjen reciproke nuk ka normalizim me Serbinë. Dhe unë mendoj që presioni ndërkombëtar do të çohet mbi Beogradin zyrtar. Mbi Beogradin zyrtar. Beogradin zyrtar janë rritur apetitet hegemonike edhe për shkak të lidhjes me Rusinë e bashkëpunimit me Pekinin. Ajo armatoset nga Rusia e Pekini e të nëton me i marë fondet nga bashkimi Evropian në emër të procesit të integrimit. Shme shumë rëndësi me i definu dhe të mi linjat e ecjes si vende. Kosova në anën tjetër është e përkushtume, pro përëndimore, vlera evropiane, është për integrim të plot të sërbëve në Kosovë. Do më politika tona nuk janë të drejtuara komunitetit sërbë si përkasi etnike. Madje jemi qeverisje progresiste në kuptimin e politikave, që ne në fokus e kemi qytetarin e Republikës, jo shqiptarin, sërbin, romin, etjere tjerë. Përse që kemi zhvilluar shumë dialog me sërbët? Kështë pra një mërë kërë kur të dialog të brendë shumë që s'ka ndodhër? Ka pasur takime, por edhe për shkak të ekspozimi të tyre, ndaj kërsnime dhe rreziku, sepse e pedim çfarë situata është në veri, domethënë në strukturat kriminale, ju dëgjojmë veturat atyre që i regjistruan me targat e Republikës Kosovës, zgjedhjet në veri, lokale parlamentare, e sidomos ato lokale, sa herë që mbajt, ishin raporte të monitoruese të vëzhguese të Bashkimit Evropian, aty mos pa këtë zgjedhje të lira ndershme ka. Presion ekstrem, kërcënime, kundër kandidat nuk lejojnë të zhvillojnë fushat, edhe në fushat të djegje të veturave të kundër kandidatve, do të thonë aty e kuptojmë ne që mjedisi nuk është demokratik. Por demokracia duhet ta përfshi edhe atë pjesë Kosovës, sikur se duhet ta përfshi liçmëria dhe kushtetueshmëria. Mirë, flasim në pjesën e fundit për sektorin e drejtësisë, sepse di që merreni më shumë me të, e përmendët vettingun, është një prej dy nismave kryesore legislative të qeverisë Kurti në këtë mandat, ka kaluar apo jo në filtrin e Komisionit të Venecias, kur do të nisi, do të nisi, sërish të azam këshillë prokurorale të Kosovës e ka kundështuar vetingu. Po mendoj që reforma në drejtësi në përgjithësi që shkon për te vetingut, për vetingu është, do të thajone, aspekti ma e rëndësishëm i kësaj reforme, është një nga prioritetet kryesore të qeverisjes tonë, është punuar shumë gjatë tyre muajve nga Ministria Drejtësisë, qeveria, por edhe nga deputetët, por do ta
përmbledhja në tri shtylla reformën e drejtësisë. Vetingu si proces, reforma në Këshillin Prokurial të Kosovës nëpërmjet të ligjit për Këshillin Prokurial të Kosovës, cili është miratuar në kuvent. Të, po, ndryshon karakteri korporatist aktual që ka Këshilli Prokurial me vet me përbërje vetëm të prokurorëve, të cilët mirëmbajnë veten e mbikëqyrën veten. Natyrisht ne synojmë ta zvoglojmë numrin e anëtarëve e ta bëjmë përbërjen plurale. Dhe kjo jep juve si kuvent, jo, të drejta për të zgjuar më shumë. Shumë jo, e kemi zvogluar domethënë prokurorë dhe potencialisht për të çuar prokurorë. Jo, dy herë e kemi qenë në Komision të Venecias, është adresuar rekomandime secili rekomandim edhe për këtë leq, shumicën e kanë pra prokurorët, për avokati popullit ka përfaqësues, dy zgjedhën nga Kuvendi i Kosovës, po shumicën e kanë prokurorët. Por mjaftueshëm do të thajon për të sjellë pikpamje të ndryshme në një institucion që administron sistemin prokurial të Kosovës. Këtë leq, për fat keq, opozita ka dërguar në gjykatë ushtetuese, po presim verdiktin e gjykatës ushtetuese. Dy sfera tjera, për domethënë është byroja për verifikim dhe konfiskim të pasurisë të pajustifikueshme, domethënë që kemi përmbyllur tashmë punën, në opinionin e parë të Venecias janë adresuar sugjerimet e rekomandimet, pastaj Kuvendi i Kosovës e ka miratuar leximin e parë dhe Komisioni për Legjislacion bashkë me partner të jashtëm e ka trajtuar nën për nën dhe ka adresuar secilin rekomandim. Venecia, në opinionin e fundit të para 10 ditëve, ka vlerësu lart adresimin e secilin rekomandim, nga 30 rekomandime paraproke, ka dhënë 3 sugjerime të fundit dhe ato janë adresu, tashme komisioni e ka miratuar raportin dhe në seancën e ardhshme të parë të Kuvendit të Kosovës sillet për miratim në lexim të bytë. Procesi i vetingut i ka kaluar si proces krejtësisht Kuvendit të Kosovës, ka qenë një kërkesë e opozitës që ta marë pronsin mbi këtë proces. Natyrisht, Qeveria e Kosovës ka dorëzuar të gjitha materialet, do të thonë amandamentet kushtetuese, projekt ligjin, koncept dokumentin dhe të gjitha analizën e përgjithshme të këtij procesi. Kuvendi ka themeluar komisionin ad hoc, që e drejton opozita në rastin konkret, dhe kemi pasur dy takime, ku zoti Kujtim Shala drejton këtë komision. Kemi vendosur një target që sa më parë ti hartojmë dhe miratojmë amandamentet kushtetuese që ato duhet të dërgohen në gjykatë kushtetuese për vlerësim paraprak para se të miratohen në Kuvendin e Kosovës. Procesi i vetingut kërkon konsensus të gjerë politik, sepse kërkon ndryshime kushtetuese, përveç spektrit politik të shumicës, kërkon edhe votat e deputetëve të pakicave, të atyre që mbajnë vendet e rezervuara. Të listës së, që prapra do t'ju duhet. Shpresoj që deri atëherë kur gjykata kushtetuese i trajton këto amandamente, krijohet mjedisi për miratim. Reforma në drejtësi është në interes të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dallime etnike, sepse e rrit efikasitetin edhe ofrimin e shërbimeve. Se si e funksionon sistemi i Kosovës. Por, domethënë ne kemi edhe planin B, që është vërtet të realizimit të procesit të vetingut, që është nëpërmjet ndryshimeve ligjore. Po ne do donim me ndryshime kushtetuese. Është më i qëndrueshëm, është në përputhje më të plotë me standardet dhe me ndërkombëtare. Ka funksionin e njëjtë, po, nëse bëhet me ndryshime ligjore, po, jo me ndryshime të kushtetuese. Dërgon rezultate të njëjta në synime të njëjta, por me një procedurë pak më të ngadalshme, që është vërteta. Se duhet mi përfshi edhe